për njëri tjetër, por për hir të Kosovës të bëjnë çmos që të kemi një qeveri stabile dhe një qeveri të fortë. Ju e njeni shumë mirë situatat edhe në Turqi, me që të kam këtu dua pak ta komentoj edhe situatën aktuale, shumë protesta në përkraje të Ekrem İmamoğlu't, një arrestim që ndodhi nxiti krejt ato protesta. Erdogan vazhdon të jetë politikan me ndikim edhe brenda edhe jashtë Turqisë. Si e keni pa këtë situatë aktualisht dhe a duhet Kosova të ndërhyjë ndoshta ose të marr anë sa i përket zhvillimeve të brendshme në Turqi, duke konsideruar si një mik Po filloj me këtë të fundit, natyrisht që nuk ka hapësirë që Kosova të marrë anë në atë aspekt, ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm, në Turqinë kemi një partner të rëndësishëm dhe ne dëshirojmë që jeta në Turqi të jetë sa më demokratizuar, që proceset të shkojnë normalisht. Tani kemi të bëjmë me një situatë e cila mund të interpretohet në format ndryshme, por që do të paraqes një problem zgjedhëtarshme të Turqisë në aspektin e mbarvajtjes së tyre normale. Në të kaluarën, në zgjedhjet e parafundit, domethënë në Turqi kanë ndodhur disa ndryshime esenciale. Ta zëm në qytetet kryesore ka fituar opozita. İmamoğlu, po. Ishte fitues në qytetin më të madh, domethënë të Turqisë në Istanbul, por edhe në qytete tjera të mëdha si Izmiri, Bursa e të tjera, domethënë ka pas vetëm opozita ka fituar pozicionet, ndërkohë që partia e Zotit Erdogan ka pësuar domethënë një rënje. Tani është frika se mund të ketë një disfat të qeverisë aktuale, presidentit aktual, apo është diçka tjetër, vështirë të thuhet, por është një indikacion që mund të ketë probleme në zgjedhjet e ardhshme në Turqi. Bazuar në krejt këto zhvillime globale, si duhet renditet aspekti diplomatik në prioritetet e qeverisë së re? Kushdo që e formon atë, kushdo që lidh partneritet koalicion qeverisës, çka janë punët që duhet kryen në sferën e diplomacisë, që janë urgjente aktualisht për Kosovë? Unë thash edhe më parë duhet me çdo kusht përpiqemi të ruajmë raport